Vijojmë me rubrikën i ftuar i ditës. Me mua në studio është Atë Petro Halili. Patër, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët sërish në studion e Radio Ngjallja. Mirë se u gjeta. Me Atë Petro do të flasim për Enorinë e Shën Athanasit në Elbasan, me bekimin e fortëlumtërisë së tij kryepiskopit Anastas dhe bekimin e mitropolitit Elbasanit, Shpatit dhe Libraçit Tim Zot Andonit janë kryer një ser investimesh në dobi të besimtarëve të Elbasanit në Enorinë ku ju shërbeni apo jo? Po, është vërtet që vërtet në këtë enori bëhen përpjekje siç mendojnë edhe në shumë enori të tjera në rang kombëtar. Po përpara se të shkonim tek këto, le të themi tek pyetja juaj drejt për drejt, do dohet të ndalohet tek një prezantim të shkurtër. Një prezantim të shkurtër në lidhje me këtë famulli të Shën Athanasit, e cila sipas informacioneve që neve posedojmë, kjo kishë daton nga shekulli 16, por godina që aktualisht sot kemi në këmbë është e vitit 1942, restauruar së fundi në 1995 deri në 97 me fondet e kryepiskopit Anastas, i cili e restauroi këtë kishë duke shtuar dhe disa ambiente ndihmëse për nevojat e le të themi zyrës apo kuadrit të cili shërben në këtë famulli të Shën Athanasit. Kjo famulli e Shën Athanasit drejtohet nga Këshilli Kleriko-Laik në drejtimin e mitropolitit të Elbasanit, Hirësisë së tij Im Zot Andoni, dhe gjithashtu edhe 8 antarësh, nga të cilët 2 klerik dhe pjesa tjetër janë nga besimtarët aktiv të cilët ndihmojnë pranë kësaj famullie. Dhe ky këshill kleriko-laik është ai i cili harton planin vjetor ose le të themi programin baritor liturgjikal për të kryer marrëvajtjen e shtrirë në përgjatë gjithë vitit në lidhje me le të themi harmoninë dhe me aktivitetet që kjo famulli planifikon të kryejë. Dhe këtu do dohet të ndalohen 3 prika kryesore në atë të kremteve, pra liturgjitë që kryhen brenda kësaj famullie, në tempat shpirtërore ose edukimin e krishterë dhe gjithashtu në pikën e tretë, e cila janë nismat sociale. Kur themi në të kremtet, kemi parasysh liturgjitë, panairet, pelegrinazhet, misteret që kryhen nga besimtarët të cilët vinë misteret kryesore në përgjithësi, si gjithashtu edhe predikimet të cilët kryen përgjatë këtyre të kremteve. Në pikën tjetër të cilët e listuam në temat shpirtërore, kemi parasysh studimin e shkrimit të shenjtë, jetë shenjtorësh, dokumentarë të cilët shfaqen nëpërmjet video projektorëve, gjithashtu bashkëbisedime, pjesëmarrje në diskutime të ndryshme, gjithashtu edhe diskutime me grupe të tjera OJF, OJQ për të shkëmbyer në tema me karakter social, ekonomik apo edhe shoqëror. Ndërsa në pikën e tretë, të cilat janë nismat sociale, ne përpiqemi që me hirin e Perëndis dhe me orientimin e drejt për drejt të Hirësisë së tij Im Zot Andonit, të mund të kryejmë disa le të themi vizita ndër spitale, familjen e nevojë, kontribute në familje të ndryshme dhe njerëz të cilët ndodhen në vështirësi, ku vetë besimtarët përpiqen të ofrojnë brenda le të themi mundësive që ata kanë, rroba, pajisje elektroshtëpiake, të cilat më pas dërgohen në zona të cilat janë në nevojë, qofshin këto në zonën Shtremeni, qofshin këto në zonën e Gramshit, por edhe brenda vetë famullisë, të cilët her pas here, siç e dim, jeta është e papritur dhe rast pas rasti ne shikojmë që njerëz ndodhen në vështirësi dhe ne vënë përpiqemi që të mund të qëndrojmë pranë, duke i dhënë atyre shpresë, duke i përçuar më tej, le të themi shembullin e gjallë se kisha është pranë këtyre njerëzve të cilët përballojnë të tilla sfida. Gjithashtu, brenda famullisë sonë neve përpiqemi që të kemi mundësi për mirëmbajtjen e kishës, nga të cilët do dohet të theksoja kontributin e padiskutuar të kryepiskopit fortëlumtërisë së tij Im Zot Anastasit, i cili ka mundësuar në vitet e fundit bërjen e ikonostasit, i cili ishte një nevojë domosdoshme në këtë famulli të Shën Athanasit. Gjithashtu dhuratën e 2 ikonave murale, të cilat u realizuan nga studia e ikonografisë së Nazaretit, ikona Shëmrisë ose siç themi e Platiterës, dhe gjithashtu në krahun verior ikona e kryqëzimit, e cila është me përmasa vërtet të mëdha, le të themi 6 me 3 e gjys.
Gjithashtu, në proces, me sa jemi informuar, sërish kryepiskopi Anastas vazhdon të kontribuojë dhe duke na dhuruar dhe një tjetër ikonë, shpresojmë ndoshta në prag të Pashkës dhe ikonën e ngjalljes, e cila, siç ju thash, ka për masë vërtet konsiderueshme dhe një vlerë vërtet të madhe, që për hir së vërtetës vetë famullia ndoshta nuk ka mundësi ta përballojë në momente që neve po flasim. Por edhe besimtarë përpiqen që të kontribuojnë duke ofruar kontributin e tyre në dhurimin e disa ikonave murale të pikturuara nga një tjetër ikonograf i zonës aty, i cili merr porosi nga besimtarët për ikonat e shenjtorëve. Kisha në vetvete në orientimin e mitropolitit Hirësisë së tij Zot Andonit përpiqet që të organizojnë në mënyrë të duhur vendosin e këtyre ikonave, që shtëpia e Perëndis të mund të stoliset ashtu si ka hije me ikonografinë, edhe për të bërë një vend adhurimi, një vend besimi dhe një vend shprestarie. Një kontribut që do doja gjithashtu të theksoj është rehabilitimi ose le të themi restaurimi i paraklisit të Shën Athanasit që kemi pranë famullis tonë, i cili kishte nevojë imediate për të ndryrë. Lavdi Perëndis në ditët e fundit, madje brenda muajit shtator, ne kemi realizuar restaurimin total të saj dhe gjithashtu pajisjen me ikonën të zografisur të ikonës së Shën Athanasit, mbjelljen e fidaneve dhe gjithashtu le të themi përpjekjen për të evidentuar brenda famullis tonë disa le të themi familje në nevojë ose disa njerëz në nevojë. Por një pikë tjetër që cila do dohet ndaloja në këtë rafsh është edhe njërisi tashmë është prezenca e radios Ngjallja në Mitropolinë e Elbasanit, por unë do të ndaloj pak më specifikisht në famullinë e Shën Athanasit. Majmë përgëzime të vazhdueshme për këtë sinjal i cili Falenderojmë. Për kaq vite në fakt i kishte munguar zonës Elbasanit. Tashmë ne kemi në 93.4 MHz, ne dëgjojmë atë. Falë edhe disa postorëve të cilat vetë radio ka ofruar për të afishuar në këndin e njoftimeve që kemi pranë kësaj famullie, dhe njerëz të cilët vinë dhe ne falenderojnë dhe ju përgëzojnë, dhe ndoshta këtu është rasti që edhe unë të apërçoj këto për përgëzim dhe këto le të themi fjalë inkurajuese për këtë staf i cili është i zhdërvjellët, profesional dhe shumë dinamik, dhe lavdi Perëndis që përçoni tek neve tema shpirtërore, tema sociale, këndin e lajmeve dhe gjithashtu informacione të cilat janë bazike, të cilat i duan një besimtari, por edhe më gjerë. Prandaj edhe një minjoje për gjithë secilin që kontribon brenda kësaj rade, patjetër që kryepiskopi Anastas është ai iniciatori i cili merr për herë. Patjetër ka qenë këmbguli kryepiskopit Anastas, i cili për të përhapur zërin e Radio Ngjallës, zërin zyrtar të Kishës Ortodokse në vendet ku jetojnë besimtarët ortodoks. Faleminderit. Një pikë tjetër në cilët do donim të ndalonim në përpjekje që kryen kjo famulli e Shën Athanasit është edukimi i krishterë, ose siç jemi mësuar ta quajmë brenda kishës, katekizmi, mësimet rreth Perëndis. Përpiqem që me hirin e Perëndis nga periudha 14 shtator deri në 30 qershor, neve çdo vit kryejmë le të themi këto takime shpirtërore, të cilat janë ndarë në 3 grupe. Është grupi i fëmijëve, i cili drejtohet nga mësuesja e cila është dërguar nga mitropoliti Andon Klaudia Mufali, të cilët merret me fëmijët me mësimet fetare, me lojrat, me këngë, me punë krijuese dhe gjithashtu me aktivitete sportive. Kjo nxit për herë më tepër domosdoshmërinë e edukimit të një brezi të shëndosh, të mirë formuar në raport me besimin, në raport me kulturën dhe në raport me atë që duhet përçojmë ndër breza. Patjetër nuk mund të mungonte famullison dhe një përpjekje në lidhje me të rinjt dhe adoleshentët të cilët frekuentojnë këtë kishë. Mitropoliti i Elbasanit, Hirësia e tij Zot Andoni, ka lënë porosi të veçantë që pas liturgjisë, e cila kryhet në Shën Athanas, drejtuar shpeshherë nga vetë mitropoliti, por edhe nga klerikët që ndihmës, atë Gjergj Trebicka dhe djak Spiro Peci, përpiqemi që të kemi një kujdes veçantë për këto të rinj, të cilët do duam t'i orientojmë, të mund t'i mbajmë afër dhe të themi atyre se kisha është shtëpia e tyre. Kisha është vendi në cilat ata mund të bashkëndajnë përvojat e tyre, të mund të pyesin dhe të mund të orientohen në mënyrë të drejtë në udhëtimin e jetës që ata tashmë kanë nisur. Dhe lavdi Perëndis, ndihmuar nga katekisti Pavli Detja dhe kleriku Meri i kësaj famullie, përpiqem që të kryejmë disa tema sociale, disa le të themi nisma të cilat ndihmojnë në vetvete të rinjt dhe rrjedhimisht edhe famullinë e Shën Athanasit.
Në pikën e tretë, cilë do doja të ndaloja në lidhje me edukimin e krishterë, është grupi i madh ose grupi i besimtarëve, ku për hir së vërtetës mund të themi që dominohet nga gjinia femërore ose nga gratë. Dhe lavdi Perëndis që ky grup është aktiv, dhe me të drejtë mitropoliti i andon në një moment i quajtje gratë mirapruse, të cilat rendin jo vetëm në famullinë në cilën ne jemi, por edhe në panajire të ndryshme rreth e rrotull, qoftë në brenda mitropolisë, apo në kisha të tjera, apo qoftë edhe në rang kombëtar, si në panajirin e Shën Kozmajit, në manastirin e Ishëm të Shën Vladimirit, në kishën e Shën Ilias në linë të Pogradecit, në katedralen e Korçës. Pra është një rendje për të kërkuar të vërtetën. Është një rendje për të përhapur të vërtetën. Është një besim që duhet shpalosur tek të tjerët, ato të cilët tashmë e kemi zbuluar për veten tonë. Kështu që lavdi Perëndis nga ky grup besimtarësh ose nga ky grup katekizmi me të grave që kemi aty në Shën Athanas, njëra prej tyre, madje zonja Vasilika Koliçi, është antare e Këshillit Kleriko-Laik në rang kombëtar. Gjithashtu grupi i grave ndihmon në mbarvajtjen në le të themi pastrimin e territorit, le të themi në evidentimin e rasteve të cilët kanë nevojë, por gjithashtu edhe le të themi nxitjen tek të tjerët që njerëzit të mund të kryen misteret bazike. Qofshin këto të pagëzimit, qofshin këto të kurorëzimit, të kungatës, të mbajtjes së kreshmës, mbajtjen të simboleve të krishtera, një ikonë në shtëpi, krijimi një këndi shpirtëror lutje, edhe ne kuptojmë për herë më tepër se edhe nëse një zë është shumë i fortë, por ai është vetëm një zë, ne mendojmë se kjo nuk është mjaft. Prandaj her pas here kërkojmë që zërat të jenë më të shumtë, të jenë në kor, të jenë të ëmbël për veshin që dëgjojnë, të jenë të ëmbël për shpirtin që beson, dhe kjo mund të arrihet nëpërmjet grave, nëpërmjet këtij grupi i cili me përvojën e tyre kanë të tregojnë shumë dhe kanë të ofrojnë shumë. Madje do doja të theksoja që brenda këtij grupi të grave, brenda famullisë së Shën Athanasit, ndodhen edhe dy vajzat e klerikëve që kanë ndruaria tashmë, atë Gaq Petri dhe atë Spiroveli, të cilët kanë shërbyer në zonën e Elbasanit. Vjojmë bisedën tonë me atë Petro Halilin duke folur për Enorinë e Shën Athanasit në Elbasan. Patër përveç investimeve të mëdha shpirtërore, por dhe jo vetëm dhe ato materiale, pra monetare nga ana kryepiskopit Anastas dhe Imzot Andonit në Kishën ku ju shërben, janë dhe donacione të shumta të besimtarëve apo jo? Është vërtet që kjo është një pikë e cila me të drejtë e kujtoni që përveç suportit të pandërprerë dhe të konsiderueshëm që kryepiskopi Anastas ka ofruar për famullinë e Shën Athanasit, siç e përmend pak më lart bërjen e ikonostasit, pajisur gjithashtu edhe me ikona, bërjen e ikonës murale të platiterës ose zonës Shëmëri më gjerë se qejt, gjithashtu ikonën në krahun le të themi verior është ikona e kryqëzimit dhe për masa vërtet të mëdha, të cilat siç e theksuam famullia vet me buxhetet e saj ose me të ardhët e saj ndoshta nuk mund ta përballonte dot. Një pikë në cilën do doja vërtet të theksoja është se kryepiskopi Anastas ka kontribuar në ngritjen në ambientet e kësaj famullie kopshin numër 2 të fundacionit Frym Dashurie në zonën e Elbasanit. Famullia e Shën Athanasit shtrihet në pjesën veriore të qytetit të Elbasanit dhe është një vend piktoresk. Ka një sipërfaqe të konsiderueshme, afërsisht 1 hektar pronë. Dhe brenda kësaj sipërfaqe shtrihet edhe ose është ndërtuar dhe kopshi për fëmijët, të cilët janë afërsisht 50 fëmijë, të cilët përfitojnë nga subvencionet, nga shërbimet dhe nga le të themi stafi i cili është i zhdërvjellët dhe që përpiqet të edukojë brezat e rinj. Dhe besoj në lëmin e kontributeve që kryepiskopi Anastas ka ofruar për këtë famulli, por besoj edhe më gjerë, është edhe kuadri i cili shërben brenda kësaj famullie. Duke marrë nga mitropoliti i Ersia e tij Imzot Andoni, i cili është si thua një dhuratë që na u dërgua nga kryepiskopi Anastas për të le të themi organizuar mitropolinë në përgjithësi, por sidomos famullinë e Shën Athanasit, të cilët neve po diskutojmë. Klerikët të cilët janë aty, të cilët shërbejnë, atë Gjegji Trebicka, atë Petro Halili dhe Dhjak Spiro Peci, të cilët kanë mbaruar studime teologjike, të gjitha me bursë mundësuar nga kryepiskopi Anastas.
Kanë vite që punojnë në lëmin e liturgjisë, në lëmin e predikimit dhe të mësimdhënies, të edukimit krishter, të gjitha këto kanë pasur suportin e padiskutuar të kryepiskopit fortlumtërisë të tij Imzot Anastasit. Gjithashtu edhe sot kësaj dite, neve siç para tham dhe më lart që janë bërë disa përpjekje, por pa suportin dhe pa mbështetjen e kryepiskopit Anastas, ndoshta gjërat do të ishin të pamundura. Perëndia ka mënyra dhe forma dhe veta, por në këtë rast jemi me bindje të plotë, me plot gojën se kryepiskopi Anastas ishte bashkëpunëtori më i mirë, edhe ishte mundësia më e artë që na krijua neve këtu në Shqipëri, dhe sidomos që mund ta them me plot gojë dhe me bindje të plot për famullinë Shën Athanasit që neve kemi ecur dhe jemi në këtë stad të caktuar, me të cilën juve e kujtuat se ka ardhur koha që neve të mund të ecim edhe vetë me përpjekjet e besimtarëve, me donacionet të cilat ta ofrojnë, por sërish mbeten donacione ose kontribute të cilat janë simbolike. Besimtarët ndihmojnë për të lyer pak Kishën. Besimtarët ndihmojnë për të vendosur një ikonë të shenjtit që ata duan ta nderojnë ose e lusin në familjen e tyre. Por sërish mbetet kontributi i padiskutuar i kryepiskopit Anastas. Në këtë pikë në cilat do doja të ndaloja është edhe sfidat të cilat kjo kishë ose kjo famulli përballon. Edhe që ka marrë përsipër është jeta e gjallë e kishës, liturgjia e të kremteve dhe panairet. Pra ne përpiqemi që brenda këtij viti, por edhe në vazhdimsi të mund të ushtrojmë besimin ton. Ne nuk mund të lëmë pasdore anën shpirtërore e cila është themeli, është alfa dhe omega e gjithë jetës së një besimtari. Gjithashtu sfida tjetër që i ushtrojmë vetvetes ne unë si klerik dhe këshilli aty, por dhe të gjithë së bashku, është përhapja e Ungjillit dhe jo vetëm përhapja e Ungjillit, por që Ungjilli të jetë si bazë e jetës. Të jetë ai i cili na shoqëroi edhe brenda kishës, edhe në jetën e përditshme, edhe në rrugë, edhe në familje, të jetë një dëshmi e cila të jetë një dëshmi e mirë, një dëshmi e krishterë, një dëshmi e cila sot bota ka nevojë më shumë se kurrë, mendoj unë. Gjithashtu përkraja dhe ngushëllimi për familjet në nevojë, për njerëz të cilët ndodhen në situata vërtet le të themi për t'u gjendur pranë. Dhe do përpiqemi që me hirin e Zotit, me bekimin e mitropolitit Andon, të kemi mundësi të qëndrojmë aty afër, me prezencën tonë, me fjalën kurajuese, me të dërguar disa pakë ushqimore, me disa veshëmbathje ndoshta edhe të përdorura, por çfarë do kemi mundësi, çfarë do na ofrojë Perëndia, ne vetimi gati që ato që na jepet të mund ta përçojmë tek të tjerët. Dhe gjithashtu një sfidë e cila këtë vit do duam të fokusohemi fort është edhe evidentimi i të krishterëve ortodoks në lagjet të cilat kjo famulli le të themi menaxhon ose mbulon. Sepse e pasere kërkohet që neve të azhurnojmë vetveten në cilat fise jemi, sa familje kemi, sa prej tyre janë pagëzuar, sa prej tyre marrin kontakt të vazhdueshëm me Kishën, dhe kjo patjetër që kërkon pak angazhim, por lavdi Perëndis që siç u tham nëpërmjet këshillit, nëpërmjet njerëzve të cilët ndihmojnë, ne kemi mundësi që të mund të e bëjmë edhe këtë database i cili do ta ndihmojë dhe për të pasur disa statistika, sepse siç e dim në Shqipëri me statistikat nuk e kemi gjërat aq mirë. Shpeshherë do duam të referohemi, por statistika nuk kemi. Në fakt statistikat eksakte. Gjithashtu pjesa tjetër të cilat neve kemi merak dhe që do duam që të dalin ashtu si ka hije, janë dhe panairet të cilat ndodhen në mitropolinë e Elbasanit, por sidomos aty në Shën Athanasit që ne kemi emrin e kishës në fillim të vitit, çdo fillim viti në datën 18 janar, ne përpiqemi që të mund të ftojmë edhe grupe të tjera nga grupet e grave ose besimtarë nga Durrësi, Kavaja, nga Tirana, për të kremtuar së bashku dhe për të përjetuar së bashku këtë të vërtet të madhe të besimit kristian ortodoks se Krishti u ngjall, dhe me këtë lajm të gëzimit, me këtë lajm të ngjalljes të mund të vazhdojmë përpara. Unë do doja patjetër t'ju falenderoja për këtë mundësi që na jep për herë Radio Ngjallja për të treguar përpjekjet tona, sfidat, vështirësitë, por edhe arritjet, sepse të gjitha këto janë pjesë të jetës. Këto të gjitha janë këto përpjekje të cilat realisht ndodhin në këtë famulli, patjetër me bekimin e mitropolitit të Elbasanit, thirrësisë së tij Imzot Andoni, i cili për herë nxit, inkurajon dhe shtyn përpara iniciativa shpirtërore dhe jo vetëm. Atë Petro, të falenderoj që ishe me ne në studio dhe për intervistën që ndave me ne dhe dëgjuesit tanë. Faleminderit juve. Miqtë e Radio Ngjallës, kemi ardhur në fund për emisionit për sot. Qëndroni me programin tonë në vijim. Bashkë më dëgjofshim.